Gjenerali Christopher Cavoli, komandanti suprem i aleatëve i NATO për Evropën, ka autorizuar që të dërgohen më shumë trupa në Kosovë dhe Bosnjë-Hercegovinë në një kohë që rajoni është mjaft i kërcënuar nga aktorët e tretë. Duke raportuar para Senatit Amerikan, Gjenerali Cavoli tha se NATO duhet të dërgoj jo vetëm më shumë trupa, por edhe artileri më të rëndë në Kosovë, ndërsa vlerësoj rolin e Francës, aeroplan bajtësia e të cilës ndodhet në detin Adriatik. Ne kemi bërë një rishikim të planit dhe tregoj se na duhen jo vetëm më shumë forca, por edhe artileri më e rëndë e NATO-s që të vendoset në rajon. Duhen rritur trupa në Bosnjë-Hercegovinë dhe ato të KFOR-it në Kosovë për mbikëqyrjen, zbulimin dhe për të monitoruar kërcënimet ndaj tyre, tha Gjeneral Cavoli. Komandanti suprem i NATO-s për Evropën e ka konsideruar Rusinë një kërcënim kronik për botën, ndërsa e sheh shqetësues faktin e krijimit të një aleance strategjike mes Rusisë, Kinës, Iranit dhe Koresë së Veriut. Ne po përballemi me kohë sfiduese në teatrin evropian. Lufta brutale dhe e paprovokuar e Rusisë ka shkatëruar Ukrainën për më shumë se 2 vjet. Forcat ruse po shkatërojnë qytete dhe po shkatërojnë jetë të pafajshme në një shkallë që nuk e kemi parë që nga lufta e dytë botërore. Këto vende po krijojnë partneritete strategjike të ndërlidhura në një përpjekje për të sfiduar rendin ekzistues. Kjo është thellësisht armiqësore ndaj interesave kombëtare të SHB, tha Cavoli.